Fronti European akuzon ministrin e shëndetësisë Alben Taravari se po bën presion që të japin dorëheqje drejtorët organizativ dhe mjekësor në të gjitha klinikat. Sipas tyre, Taravari ka urdhëruar njerëzit e tij të afërt që t'i urdhërojë drejtorët që të dorëhiqen. Habitem pse kjo ndodh pasi në kuvent tashmë ka arritur propozim ligji për mbrojtje shëndetësore me të cilin shfuqizohet funksioni drejtor ekonomik. Të cilët me urdhër të ministrit Alben Taravari po ju bëjnë shtypje psikologjike dhe institucionale deri edhe në nivel të kërcënimeve drejtorëve organizativ, por edhe atyre medicinal, edhe pse kanë mandat që t'japin dorëheqje nga funksioni dhe detyra e tyre. Megjithatë, deputeti Ajdari shpreh se drejtorët nga radhët e frontit evropian nuk do t'japin dorëheqje. Po thuaj se në të gjitha klinikat, edhe ata të cilët kanë mandat, edhe ata të cilët nuk kanë mandat, tek të gjithë një lloj janë është ushtruar, domethënë presion nga ana e personave, individëve të caktuar, të cilët kanë marrë urdhër nga Ministri i Shëndetësisë Alben Taravari që t'ju bëhet presion, drejtorët nuk japin dorëheqje. Drejtorët tanë nuk japin dorëheqje. E mbi këto akuza reagoi vetë Ministri i Shëndetësisë Alben Taravari. BDI-a kishte një reagim ku qau hallin pse në Ministri të Shëndetësisë është eliminuar pozita e drejtorit ekonomik, një pozitë krete e panevojshme me të cilën BDI-a kishte qerasur njerëzit e saj. BDI-a qortoi qeverinë që kursen paratë qytetarëve dhe po kaput lidhjet korruptive të ndërtuara nga BDI-a. Kjo parti ka nevojë për dy gjëra: një ekip të mirë avokatësh që të mbrojë veten nga akuzat që po i përgatiten, dhe e dyta, të kuptojë se të paktën tani që është në opozitë, duhet të ndryshojë mentalitetin e saj korruptiv. Për ndryshe, dy ditë më parë në Komisioni Kuvendor për Shëndetësi kaluan ndryshimet e ligjit për mbrojtje shëndetësore, me të cilët shfuqizohen tërësisht funksionet e drejtoreve ekonomik. Me këtë, siç tha ministri Taravari, do të kursehen rreth 2 milion euro dhe punë klinikeve do të jetë më efektive.